Mirdita. Doja të ndaja me ju dhe përmes jush me publikun një sër vendime të rëndësishme që kemi marrë sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Spari dua që të informoj të gjithë punonjësit e policisë shtetit se qeveria shqiptare sa ka po miratuar vendimin për të shlyer një detyrim prej shumë kohësh ndaj punojësve të policisë shtetit i cili lidhet me pagesën e ushqimit për çdo punonjës të policisë shtetit për gjatë gjithë kohës së ushtrimit të detyrës ti, pra bët fjalë për gjatë orarit të punës dhe po ashtu për gjatë gjithë kohës kur bët fjalë për angazhimin e punojësve të policisë shtetit në misione, operacione apo dhe në përballimin e situatave të emergjencave civile. Dhe këtu duhet ta sqaroj që në rastin e 22 ditë pune në muaj ose 264 ditë në vit, çdo punonjës policie i shtetit do të marrë një pagesë për një vakt ushqimor, e cila nëse do t'i përllogaristim afërsisht, shkon për 22 ditë pune, në 12 muaj i bie rreth 264 pagesa, shumëzuar me 450 lek, çdo punonjës policisë shtetit për vitin 2023 do të marrë një pagesë prej gati 118.000 lek të reja, që është pagesa që ishte detyrimi për vitin 2023. Është një formë mënyre shpërblimi më i madh që mund këtë marrë ndonjëherë një punonjës policisë shtetit, por besoj që bijem gjithë dakord të vlerësojmë maksimalisht punën që kanë bërë punonjësit e policisë shtetit dhe këtë revansh të forcës dhe sundimit ligjit kundër krimit organizuar dhe çdo lloj forme kriminaliteti në vend. Dhe gjithashtu dua që t'ju informoj që në rastet e angazhimit në operacione pagesa ndryshon, pra është më e lartë se kjo. Tjetra lajmi mirë që dua të ndaj me ju është mirënjohja që qeveria u jep të gjithë punojësve të zjarfikësve, shërbimit zjarfikës në të gjithë territorin, sapo kemi miratuar në qeveri një shpërblim për gjithë punojësit e shërbimit zjarfikës të angazhuar në një situatë të vështirë që kemi kaluar gjatë kësaj vere me zjarret. Gjë rastin t'i falenderoj në emër të kryeministrit dhe në emër të qeverisë të gjithë punojësit e shërbimit zjarfikës të angazhuar në përballjen me situatën e vështirë të zjarreve dhe qeveria do t'i transferoj me njëherë të gjitha bashkive të vendit fondin në mënyrë që para natës së vitit të ri të gjitha punojësit e zjarfikës të marrin shpërblimin e një page mujore në vlerësim të punës tyre. Dhe këtu pastaj dua të nënvizoj që të gjithë zjarfisit shqiptar të angazhuar në misionin për t'i ardhur në ndim shtetit dhe popullit grek gjatë përballjes me situatën vështirë të zjarreve gjatë kësaj vere, për ta shpërblimi do të jetë dy paga mujore. Dhe ndërkohë kemi marrë dhe një sër vendime të tjera që lidhen me, do ta quaja, implementimin e vendimeve, e vendimit të marrë me aktin normativ, ku një sër kategorisë sociale, pensionistët, invalidët dhe të gjithë tjerët, përfitojnë ato shpërblime që kemi planifikuar në aktin normativ. Nëse ka pyetje... Kjo ndodhë për herë të parë,
që punësit e policisë të marrin trajtimin ushqimor. Sa është numri i punojësve të policisë që do të përfitojnë nga kjo dhe a do të shtë kjo edhe gjatë vitit të ardhshëm? Faleminderit. Të gjithë punojësit e policisë përfitojnë, ne në kemi në organikën tonë 9.964 punojës policie të cilët do të përfitojnë nga kjo politik e re, dhe këtu duhet ta sqaroj që pse po bëhet tani. E vërteta është që kryeministri sapo edhe sqaroi vetë se ne kemi dashur këtë ta bënim më herët. Por tani më për shkak të rritjes së të ardhurave, të forcimit të ekonomisë, dhe është një fakt që duhet jemi të gjithë krenar, mendoj unë që sepse shumë thonë që është forcuar leku. Leku forcohet për shkak të forcimit të ekonomisë. Dhe vërteta është që në këto kushte të reja të përmirësimit të treguesve makroekonomik dhe të rritjes së të ardhurave të qeverisë, ne kemi mundësinë që ky shpërblim këtë vit për shkak të le të themi të mungesës pagesës për gjatë gjithë vitit të 2023, në vitin 2024 kjo do të jetë një politik. Pra, në vitin 2024 nuk do të presim fundin e vitit për të parë se si jemi me të ardhurat për ta zbatuar këtë politik. Por gjatë vitit 2024 ne do ta zbatojmë në mënyrë të vazhdueshme për të garantuar diçka që besoj gjithë e dim, punojësit e policisë shtetit kryen një detyrë të vështirë. Punojësit e policisë shtetit përballen çdo ditë me krimin në vendosjen e forcës ligjit. Dhe për këtë arsye, kjo e drejtë, e cila ishte e parashikuar në ligjin për policinë e shtetit, tashmë po zbatohet, dhe ajo që duhet të ndaj me ju është që përveç kësaj, pra përveç pjesës së pagesës ushqimit, e cili do t'i transferohet në llogarinë e tyre bankare për të tërhequr me një kartë banke, ne po përmbyllim, besoj, brenda kësaj jave maksimumi në fillim të javës tjetër, dhe një marrëveshje me rrjetet e supermarketeve, të dyqaneve që shesin mallrat bazë ushqimore, në mënyrë që punojësit e policisë shtetit, dhe jo vetëm me mallrat ushqimore, punojësit e policisë shtetit tek ky fond të kenë përfitime edhe për sa i përket një lloj lehtësimi të çmimeve ku ata do të blejnë me këtë kartë banke. Pra, me një rrjet supermarketesh, dyqanesh, ne do të nënshkruajmë një marrëveshje ku çdo punonjës policie të ketë një ulje 10-15%, 20% sa është negociat kjo për të arritur që punonjës e policisë shtetit kenë një trajtim preferencial sa i përket le të themi kësaj pagese që po marrin sot nga qeveria. Greta Bullari, MCN në televizion. Zoti Ministër, unë kam dy pyetje. Pyetja e parë ka të bëjë kryesisht me Bashkimin Evropian, i cili ndryshoi mekanizmin për emigrantët duke miratuar në këtë mënyrë edhe paktin e solidaritetit. Në këtë kuadër, çfarë kuptimi ka tashmë marrëveshja e firmosur për sa i përket emigrantëve mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane? Pyetja e parë. Para duhet të kuptojmë që Shqipëria dha një shembull solidariteti në marrëveshjen që kemi nënshkruar me qeverinë italiane dhe që ky model solidariteti tashmë po merret si shembull për të zbatuar nga të gjitha vendet e tjera antare apo dhe ato që aspirojnë të bëhen antarë të Bashkimit Evropian. Shpesh e kam thënë dhe bëj pjesë në ata që mendoj që të jesh pjesë e Bashkimit Evropian nuk mjafton thjesht dhe vetëm apo të tentosh të hysh në Bashkimin Evropian, nuk duhet i gëzohesh vetëm përfitimeve që vjen nga procesi. Por duhet edhe të marrësh angazhime dhe përgjegjësi. Dhe vërteta është që besoj të gjithë keni ndjekur që ka një diskutim në Europë që jo të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian duan të marrin përgjegjësitë në përballjen me një sfidë që unë mendoj është sfida e shekullit, migracioni do të jetë
sfida e shekullit që jetojmë, jo vetëm për hapësirën e Bashkimit Evropian, por për mëgjërësit e kaq. Dhe Shqipëria ishte vendi parë nga vendet që aspirojnë të hynë në Bashkimin Evropian, sepse ne do të jemi një ditë antar të Bashkimit Evropian. Nëse kjo do ndodhi brenda vitit 2030, kjo është diçka që është në përgjegjësinë e Bashkimit Evropian, nuk është më në përgjegjësinë tonë. Ne jemi duke bërë gjithçka për të arritur këtë. Kështu që në këtë këndvështrim, me këtë strategji të re të Bashkimit Evropian, morën përgjigje edhe gjithë ata skeptik, të cilët këtë marrëveshje dy palqe mes Shqipërisë dhe Italisë e panë si një marrëveshje e cila në një farë mënyre e trajtoi Shqipërinë si një vend të dorës dytë. Jo, Shqipëria është një vend partner, është transformuar tashmë duke u kthyer në Europën e Ballkanit, dhe mos harroni në rolin shumë të rëndësishëm që Shqipëria ka, por edhe le të themi vlerësimin që Shqipëria ka marrë për gjithçka që kemi arritur në një kohë kaq të shkurtër. Dhe un shpreh bindjen se gjykata kushtetuese do të vlerësoj një kohë të shkurtër, sikurse ka kompetencë dhe respektoj gjithë vendimarrjen e tyre, për të filluar zbatimin e kësaj marrëveshje, e cila tashmë duhet parë edhe në këtë kontekst që ju përmendët. Pyetja e dytë, në fakt, zoti Balla, lidhet edhe me zhvillimet e fundit. Çdo ditë si Partia e Lirisë ashtu edhe Partia Demokratike po publikojnë fakte të reja që sipas tyre implikojnë kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj në çështjen e inceneratorit të Tiranës. Në këtë kushte i druhet, po themi, qeveria një hetimi të mundshëm ndaj kryebashkiakut apo dhe arrestimit të tij. Faleminderit. E para, mendoj që se cili prej nesh që jetojmë Tiran, e dim fare mirë që çdo ditë mbetjet pranë çdo pallati apo bloqe pallatesh tërhiqen çdo ditë nga kompanitë që kanë për detyrë pastrimin, dhe besoj që gjithë e kemi mësuar që mbetjet urbane duhen trajtuar domosdoshmërisht. Halli që i ka zënë ata që ju përmendët dhe përpjekja për të hequr vëmendjen nga halli i tyre dhe për t'u marrë me hallet e tjerëve, unë nuk do t'i jap dhe nuk i jap dot përgjigje sepse nuk më takon. Por dua të sqaroj opinionin publik që janë dy gjëra të cilat besoj që janë të qarta për gjithë. Nevoja për të trajtuar mbetjet është një, dhe kush ka gabuar, kush ka bërë gabime me procedurat është një tjetër. Dhe për nevojën për trajtimin e mbetjeve në mënyrë të integruar, për incinerimin e tyre, besoj që jemi sqaruar gjithë, dhe vërteta është që qoftë impianti trajtimit të mbetjeve në Elbasan, qoftë ai në Fier që funksionon deri më sot pjesa që ka të bëjë me landfillin, dhe shpresoj që të përmbyllet investimi gjatë 6 mujorit parë të vitit të ardhshëm në mënyrë që edhe procesi incinerimit në Fier të vijoj, dhe edhe pjesa tjetër e impiantit të trajtimit të mbetjeve për kryeqytetin, i cili nuk përfshin vetëm kryeqytetin, dhe mos harroni, sepse aty përfshihen të gjitha bashkitë e tjera që nga Durrësi, tek Vora, tek Kamza, tek Kavaja, dhe gjej rastin ta falenderoj kryetarin e bashkisë Kavajës që bashkëpunon në mënyrë të përditshme, sepse si krye bashkiake di fare mirë që fundit çdo ditë duhen të rrequr mbetjet, dhe nuk marr përsipër në asnjë moment pastaj të bëj komentet, dhe kur nuk do dëgjoni nga ana ime të bëj komente për sa i përket vendimarrjes së SPAK-ut apo të gjykatës së posaçme, sepse në këtë vend reforma në drejtësi i ka ndarë një herë për gjithmonë kush bën drejtësinë, kush bën hetimin dhe kush bën zbatimin e politikave. Unë jam këtu një prej antarëve të Këshillit Ministrave dhe dua që t'ju garantoj që asnjëri prej nesh nuk komenton asnjëherë këto vendimarrje. Kush ka nevojë pastaj për t'u fshehur dhe për të hedhur vëmendjen diku tjetër, ju e dini fare më tashmë çfarë hallesh kanë ata dhe
Çfarë problematikash ka? Faleminderit.